Çfarë fshihet pas sërreshjeve të mëdha në Dubai, Emiratet e Bashkuara Arabe po regjistrojnë shiun më të dendur ndonjëherë pas një stuhie të fortë që goditi vendin ditën e hënë 15 prill duke vrarë të paktën një person si dhe duke shkaktuar dëme në shtëpi dhe biznese si dhe duke bllokuar udhëtimin ajror. Si pas Indian Express, shiu ishte një ngjarje historike motit që te i kaloi çdo gjë të dokumentuar që nga fillimi mbledhjes së të dhënave në vitin 1949 që ishte përpara se Emiratet e Bashkuara Arabe të themeloheshin. Shirat e dendur janë të pazakont në Emiratet e Bashkuara Arabe, i cili është një vend i that i gatishullit arabik. Megjithatë, ato ndodhin her pas here në rajon gjatë muajve më të ftohtë të dimrit. Por çfarë ndodhi? Stuhit filluan të hënën në mbrëmje dhe të martën në mbrëmje ishin hedhur më shumë se 142 mm shi në qytetin e shkretirës të Dubajt. Një vit mesatarisht she 94.7 mm shi. Milimetra shi në aeroportin ndërkombëtar të Dubajt, aeroporti i dytë më i ngarkuar në botë i cili regjistroi më shumë se 80 milion vizitor në 2023-shin. Shirat e dendur çuan në ndërprerje të udhëtimit ajror pasi fluturimet ose u devijuan ose u vonuan. Sipas autoriteteve të aeroportit, operacionet u pezulluan përkohësisht për 25 minuta pas ditën e smartës, edhe pse shirat e dendur u qetësuan deri të martën vonë, ndërprerjet vazhduan deri të mërkurën. Në të gjithë Dubai, shtëpitë u përmbytën dhe automjetet u braktisën në rrugë. Qendra tregtare të njohura si Dubai Mall dhe Mall of Emirates u mbyllën gjithashtu. Shkollat u mbyllën në të gjithë Emiratet e Bashkuara Arabe. Në Dubai, qeveria zgjati punën nga shtëpia për punonjësit e saj deri të mërkurën.